Ky është ditari orës 13 në A2 CNN, pas pak do të ndiqni. Sesioni i ri parlamentar nis pas ditën e sotme, ndërsa para seancës u mblodh konferenca e kryetarëve dhe grupet parlamentare, po sot u shpall dhe kalendari i ceremonive për 100 vjetorin e Parlamentit Shqiptar. Hashim Thaçi shpall dekretimin e Albin Kurtit për kryeministër, lideri i vetëvendosjes ka 2 avafat për formimin e qeverisë. Kurti refuzoi të shkonte në zyrë presidentit, ndërsa kreu të LDK-s i bëri thirrje për marrëveshje pa ultimatume. Kryeministri Edi Rama nisi vizitën e tij në Ukrainë. Kriza në Ukrainë është sfida më e ngutshme për sigurinë dhe stabilitetin e Europës sot. Rama paralajmëroi vizitën që kur mori kryesimin e OSBE-s. Zonja dhe zotri, ju përshëndes sërish, po ritakohemi në këtë transmetim të drejt për drejt. Është ky ditari orës 13, ku në pak minuta do të merrni informacione shtesë për mbledhje informative dhe biseda në studio për të gjitha zhvillimet e orëve dhe minutave të fundit si këto. Presidenti Europa Nostra i shkruan kryeministrit Rama, kryebashkiakut Erion Veliaj dhe presidentit Meta për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Organizata e renditi atë ndër 7 vendet më të rrezikuara të trashëgimisë kulturore. Liverpooli është i pandalshëm në marshin drejt titullit të parë në 3 dekada, pasi mposhti edhe Manchester United. Skuadra Klopp e ka hipotekuar kampionatin angli, pasi ka 16 pikë distancë nga ndjekësit e Manchester City-t. Të nderuar shikues, me agjendën politike të ditës e nisim edhe këtë hapësirë informative. Parlamenti mblidhet sot pas dite në seancë plenare, duke nisur sesionin e ri pas pushimeve dimrore, ndërkohë që viti i lëm pas do të mbahet mend gjatë në historinë e kuvendit. Për herë të parë u shënua një djegje e mandateve, ndërsa fjalorit politik ju ushtua dallimi mes opozitës parlamentare dhe asaj jashtëparlamentare. 2019 me 2 sesionet e tij plenare ishte ndër vitet më të çuditshme në historinë pluraliste të parlamentit. Nisi me një opozitë dhe u mbyll me një tjetër. Votat e kësaj të fundit u përdorën për të miratuar ligje që rrinin prej vitesh apo muajsh në zyrtarët e kuvendit për shkak të konfliktit politik të majorancës dhe 2 partive më të mëdha opozitare, PD dhe LSI. Të rikthyer nga bojkoti një viti më parë, këto 2 forca nuk ndejnë gjatë në parlament. Pas protestave në dyert e kryeministrisë apo kuvendit, vendosën të dorëzonin mandatet. Por jo të gjithu bindën. Lefter Koka i LSI-s dhe demokratët Muslim Murizi dhe Rudina Hajdari refuzuan të dorëzonin mandatin e deputetit, vendimi i cili u solli përjashtimin nga partitë. Majoranca nuk humbi kohë. Zëvendësimi nisi që të nesërmen e dorëheqjeve si ligjvënës. Betohem. Fillimisht ishin 4 deputete të rinj që pranuan mandatet e lëna nga PD dhe LSI. Pas muajit mars, salla u mbush në mbi gjysmën e karrigeve të opozitës së vjetër dhe ky blocim i njërit krah karakterizoi pjesën e parë të jetës parlamentare të 2019-s. Ata nuk janë e vetmja zgjidhje dhe zgjedhje. Ka të tjerë. Kanë ardhur sot, do vazhdojnë të vinë me opozitën e re këtu në parlament, ne do të çojmë përpara reformës zgjedhore. U krijuan 3 grupe parlamentare me deputetë të rinj, por si pasojë e divergjencave vetëm 2 mbijetuan. Opozita e re votoi ligjet e mbetura të reformës në drejtësi, komisionin hetimor për shkarkimin e Ilir Metës, prokurorin e ri të përgjithshëm dhe një seri ligjesh të tjera, por mundja ajo të imponoi si një opozitë. Mos muajt e fundit, numri i votave shkon 80 deri 90. Do të thotë që janë rreth 10 deri 15 deputet, nga prurit e reja, të cilat votojnë gjithmonë për majorancën. Dhe jo vetëm votojnë, dhe votojnë falas, por janë të lumtur që votojnë dhe i bashkëngjiten majorancës. Dhe ky është deformim i dytë që i ndodh parlamentit. Shqetësinë e fituar nga socialistët e dëshmon mungesa e kryeministrit Edi Rama në votime, gjithnjë më rrallë gjatë sesionit të fundit. Sipas një raporti të Institutit të Studimeve Politike, ai gjatë 4 muajve të fundit të 2019-s ka votuar vetëm 21% të nismave ligjore të qeverisë së tij, ndërsa në radhët e majorancës, sipas raportit, janë 6 deputetët që kanë dalë her pas here jashtë urdhrave të grupit, duke votuar kundër. Lista kryesohet nga Bushati dhe Xhafaj. Në 4 muaj, megjithatë, kuvendi ka votuar më shumë akte normative dhe rishikim ligjesh sesa ligje të plota. Parlamenti 2019-s shënoi dhe risinë të parës procedurë të nisur për shkarkimin e një presidenti të Republikës, por për te fjalëve, muajt i lanë vendin njëri tjetrit pa asnjë produkt.
Ndërsa kreu I grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulan Balla, komentoi edhe njëherë çështjen e lobimit të Partisë Demokratike në SBA. Dosja u pushua për mungesë faktesh nga gjykata, ndërsa Balla vijon betejën. Mbrëm postoi në Facebook duke shpërndar një shkrim të Gjermanes Bild, shkrim që pas disa orësh u fshi nga gazeta. Balla tha se duhet forcuar legjislacioni që lidhet me financimin e partive politike. Financimi I partive politike duhet të jetë transparent. Dhe ajo që ka ndodhur me rastin e përfshirjes si një kompanie offshore, Binjada Trade, e deklaruar se ka marrë përsipër të paguaj në emër të Lulzimbashës dhe Partisë Demokratike tek një lobist në dëm të imazhit të Shqipërisë, është e pandryshueshme. Nuk ka rëndësi e publikon një media apo e heq një media. Ky është një fakt I publikuar në një faqe zyrtare të një institucioni zyrtar. Akti për regjistrimin e agjentëve të huaj, që është FARA, I cili detyron çdo qindark që hyn në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të deklarohet përmes deklarimeve që agjentët e huaj paguajnë tek një lobist amerikan, është fakti I cili është I pakundërshueshëm. Shohim se çfarë ka ndodhur ndërkohë me politikën e ditës në Kosovë. Presidenti I Kosovës, Hashim Thaçi, dekretoi zyrtarisht Albin Kurtin si kryeministër për formimin e qeverisë së re. Kryetari I lëvizjes vetëvendosje refuzoi takimin me kreun e shtetit, I cili dërgoi dokumentin zyrtar me post. Kurti ka kohë 15 ditë për të prezantuar qeverinë e tij në kuvend. Në të kundërt, Kosova shkon sërish në zgjedhje. Është mandatimi më I çuditshëm në historinë e Kosovës. Presidenti Hashim Thaçi dekretoi Albin Kurtin si kryeministër për formimin e qeverisë së re, por takim mes tyre nuk pati, pavarësisht ftesës së kreut të shtetit. Dokumenti zyrtar ju dërgua Kurtit në selinë e lëvizjes vetëvendosje, ndërsa një kopje tjetër u dërgua në kuvend. Dekretin presidenti Thaçi e publikoi edhe në rrjetin e tij social Facebook, duke nënvizuar se është një hap shumë I rëndësishëm për krijimin e institucioneve të reja. Kandidati nga pika 1 e këtij dekreti, jo më vonë se 15 ditë pas emërimit, paraqet përbërjen e qeverisë para kuvendit të Republikës së Kosovës dhe kërkon miratim nga ana e kuvendit. Dekretimi I Kurtit si kryeministër erdhi pasi lëvizja vetëvendosje I dërgoi një letër zyrtare presidentit me emrin e të mandatuarit. Lëvizja vetëvendosje propozon Albin Kurtin si të mandatuar për formimin e qeverisë së re të Republikës së Kosovës, shkruhet në dokumentin zyrtar të partisë që fitoi zgjedhjet e 6 tetorit. Caktimi I Kurtit erdhi pas kërkesave të shumta të presidentit Thaçi për të formuar sa më shpejt ekzekutivin e ri të vendit. Menjëherë pas konfirmimit për pranimin e mandatit për kryeministër, Albin Kurti vetëvendosjes I u drejtua lidhjes demokratike të Kosovës me një videomesazh. Ai bëri me dije se nuk e pranon propozimin e LDK-s, ndërsa fton partinë e Isa Mustafës që të heqë dorë nga ultimatumet dhe fton në takim për të finalizuar marrëveshjen për bashkëqeverisje. Ne nuk e kemi pranuar propozimin e fundit të drejtuesve të LDK-s, por jemi treguar shumë të gatshëm për takime të mëtejme me synim gjetjen e alternativave tjera që do të ishin të pranueshme për të dy palët. E theksoj përsëri, nuk mund të kthehemi në të kaluarën, nuk mund të kthehemi në vitin 2019. Ata se kanë pranuar propozimin tonë të fundit, ndonse ndryshe nga dakordimi, nuk e trajtuan fare në këshillin e tyre të përgjithshëm. Qëndrimi se takohemi vetëm për ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes, pra qasja merre ose lëre, do të thotë lëre. Unë besoj se ne mund të kthehemi dhe e kemi detyrim ndaj të gjithë jush që të kthehemi në tavolinë e bisedimeve, për të mos dalë nga ajo deri në gjetjen e një gjuhë të përbashkët dhe arritjen e marrëveshjes sonë. Ndërkohë ne të nderuar shikues, në studion e Ditarit I rikthehemi diskutimit të kësaj ore. Jemi me zotin Roland Lami, pedagog dhe analist I cili është bashkuar me ne. Mirë se vini. Zotin Lami, viti ka nisur më intensivisht dhe më pozitivisht ndoshta nga I kaluarja. Është një përshtypje e gabuar kjo dhe si u duken palët politike në këtë rikthim që I ka mbledhur reforma zgjedhore në një tryezë për cilën diskutoi prej kohësh. Po, është perceptimi drejt, duke parë sjelljet, vendimet, iniciativat e fundit, paktën nisur nga opozita, e cila gjykon që
lind nevojë të futet një strategji tjetër nga ajo e 2019-s. Me sa duket, e ka ezauruar, e ka testuar, ka parë dhe bilancet, ka parë ku janë mundësit dhe pamundësit, ka testuar edhe reagimin e ndërkombëtarëve, një vazhdimësi e asaj strategjie ka gjykuar në bilancin e saj politik nuk sjell avantazhet më shumë se ç'mendon apo dëshiron apo do t'i duhej. Kështu që në këtë kuptim ka ndruar kurs. Sigurisht, ku ndrohet kursi një strategjie e cila kulmon me disa veprime pak radikale, ajo ka kostot përkatëse, por ka dhe përfitimet e saj. Ne nuk kemi gjendje t'i themi dhe të flas me garanci nëse ka humbur apo ka fituar opozita në të gjithë këtë diskurs 2019-s, por mbetet për të parë tashmë e tutje se çfarë do sjellë ky diskurs, kjo strategji e re e opozitës. Zoti Lami, sigurisht që nuk kemi një garanci dhe nuk mund të themi fjalën e fundit. Megjithatë, për të bërë një bilanc analitik, pothuajse një vit nga akti ekstrem i djegjes së mandateve, u duk sikur opozita jashtëparlamentare nuk arriti të binte faktorin ndërkombëtar, por faktorin ndërkombëtar e bindi atë që do duhet rikthehet në tryezat e punës në institucione. Fakti që faktori ndërkombëtar ka reaguar në dy iniciativat in extremis të opozitës me djegjen e mandateve dhe me mosfutjen në zgjedhje ka qenë ditur qëndrimi i tyre dhe opozita e ka prologaritur këtë kosto që do të ketë kjo mos lejim apo mos mbështetje kësaj iniciative. Por opozita ndoshta është nisur me idenë tjetër që të marrë dhe të fitojë sigurinë, mbështetjen ke opinioni publik. E ka fituar vallë. E kam të vështirë ta them këtë për shkak se do të ndodhin zgjedhjet që ta testojmë këtë pjesë. Elementi i dytë, që unë mbi dakord me ju, dy aktet e paprecedent, ato që lidhen me mos prezencën në parlament dhe mos marrin pjesë në zgjedhje, pavarësisht se e kanë mbështetur apo jo faktorin ndërkombëtar, i cili duket qartë që nuk e kanë mbështetur, por po shikosh edhe nga pikpamja politike, nuk mendoj dhe unë i mbetem idesë që kam shprehur bashkangjitur edhe disa ideve të personave të tjerë që merren me sjelljen politike, që nuk ka qenë një strategji e mirë menduar opozitës. Pavarësisht ç'mendon ajo për bilancin që mendon që ka siguruar tek opinioni publik, që zgjedhjet do na tregojnë realisht e ka siguruar apo jo atë. Megjithatë, edhe këtë herë opozita jashtëparlamentare ka gjetur një interpretim, një lexim tjetër situatës. Duke u përgjigjur kritikave për rikthimin në tryeza, ajo ka thënë se kësaj ka delegitimuar Parlamentin, Kuvendin e Shqipërisë dhe këtë mazhorancë. Tashmë reforma zgjedhore shumë e rëndësishme për vendin do të bëhet jashtë. Po, reforma zgjedhore në Parlament do të kalojë. Votat atje do të sigurohen. Pavarësisht se kjo reformë nuk mund të bëhet pa opozitën që është de facto jo de jure në Parlament, pra de facto në jashtë parlamentit. Por e rëndësishme për numrat dhe votat ama. Dhe merr vlerë kuptimin e aspektit formal që është parlamenti. Dhe këtë kuptim parlamenti është i vetmi ambient ku zhvillohet lojë politike. Braktisja e këtij ambienti është një kosto dhe një kritik në adresë të mënyrës se si ndërtoi strategjinë opozita. Pavarësisht artikulimeve dhe artificave që nxjerr në lidhje me justifikimin pse ka dalë nga i parlament. Po parlamenti është pra vendi ku merr iniciativa, diskutohen dhe aty votohet. Nuk ka mekanizma të tjerë sistemi përtej parlamentarizmit për ta bërë këtë gjë. Besoj se keni ndjekur me koherencë të gjithë debatin për reformën zgjedhore prej kohësh dhe jo vetëm sot kur palët janë në tryezë. Sistemi është një çështje që me sa duket i bën skeptike edhe i bën të tërhiqen të dyja palët ose më saktë protagonistët kryesorë të politikës. Ka një këmbgulje nga opozita e re, si e keni parë dhe si mendoni se do të përfundojë? Kur flitet për sistemin, hyn në lojë shumë aktorë politik të cilët tentojnë ta shohin apo ta ndërtojnë sistemin në funksion tyre. Është legjitime në planin pragmatist që dy partitë të mëdha mbajnë këtë sistem që është, pasi është sistem që ju sjell goxha avantazh në kuptimin e akumulimit të votës, nga pikpamja e formulës DON që ne kemi, nga pikpamja e nevojës për rreshtime koalicionesh ku përfitojnë nga partitë e tjera, nga pikpamja se si llogaritet vota ku nxilet mandatet. Në këtë kuptim do thojë që ky sistem është nga më të mirët në adresë të interesave që kanë dy parti të mëdha. Por në krahun tjetër kemi parti të vogla, të cilët gjykojnë që sistemi është nevoja emergjente që duhet të bëhet dhe propozojnë sistem proporcional me kombëtar. Zoti Lami, përtej për llogaritive politike, në analizën tuaj apolitike dhe objektive të këtij momenti, prekja e sistemit a garanton zgjedhje më të mira në vend? Po si të thuash, ne përpiqemi tani që një shumatore problemesh ta shohim të lidhur me një shkak.
Për shembull, unë po jap një kundërfakt. Sa herë kemi ndryshuar sistemin dhe zgjedhjet kanë qenë po kaq problematike. Ne mund të futemi tek vendet në Europën juglindore, që vijnë mbas sistemeve totalitare, që kemi ndryshuar më shumë sisteme zgjedhore dhe përsëri problemet janë po ato. Pasi mungon vullneti politik. Nuk ka sistem perfekt i cili nëse ti e përzgjedh, instalon dhe ai të eliminon gjithë problemet e tjera. Çdo sistem ka problemet e veta. Po sot ka një debat në lidhje me si thua forcimin e rolit të liderit nëpërmjet sistemit proporcional rajonal që kemi ne me listat mbyllura. Kjo është, por edhe me majoritar proporcional, ne liderin nuk e kemi pasur në dobët. Apo këtu hidhet ideja që nëse ne do të shkojmë në sistemin proporcional kombëtar me listat hapura, mund na delegitimohet roli i liderit. Është vërtet, delegitimohet roli i liderit, kuptimin e peshës, influencës që ka në vendimmarrje për zgjedhje listë kandidatë, por na hapen shumë probleme tjera. Pra, mirëfilli duket se në parim garanci nuk e jep sistemi, por mënyrat e aplikimit. Sigurisht, aplikimit një kontekstin në cilin vendosi sistemi, vullneti politik, edhe marrëveshja mes palëve që ta shohin zgjedhjen si një formë ku të fitojmë më i miri dhe jo si një formë ku të tentojmë ta manipulojmë apo ta uzurpojmë atë. Tek ne nuk ekziston kjo ide dhe prandaj janë hapur këto debate, këto diskutimet që unë dhe ti e dim që sa herë afrohen zgjedhjet, gjithmonë ka debat në lidhje me sistemin zgjedhor. Janë ndruar sistemet zgjedhore, problemet kanë mbetur po ato. Është ndruar leadershipi, problemi është po ai. Pasi mungojnë shumë mekanizma të tjerë. Sa po më thatë kur afrohen zgjedhjet, në fakt tashmë puna për reformën zgjedhore është bërë realitet duke i kthyer palët në tryez. A besoni se kësaj edhe zgjedhjet e parakohshme siç pretendon opozita janë afër? Nuk e përjashton mundësinë, por ne duhet të bëjmë këtë lidhje që ka një kusht nga Bundestagu gjerman lidhje me nevojën për sistem zgjedhor. Ka një draft nga OSBE-diri në lidhje me korrigjimin e sistemit zgjedhor që kemi aktualisht. Ka një projekt politik nga ana e opozitës e cila mendon që zgjedhjet e parakohshme janë mekanizmi për të shfryrë, për të tensionuar, për të dhënë zgjidhje shumë aspekteve që ka sot vendi. Dhe nuk përjashtohet mundësia që ne të kemi dhe një situatë zgjedhje parakohshme. Por unë gjykoj në çdo rrethan, në çdo situatë që mund të krijohet, kjo është vendimarrje vetëm e kryeministit. Pasi opozita i shteroi të gjitha mekanizmat për ta shtyrë opozitën drejt variantit të saj që ajo donte. Por u pa që mekanizmat nuk funksionojnë, nuk legjitimohen nga ndërkombëtarët dhe ndoshta edhe s'kan dhe bazë. Kryeministi do mbetet ai i cili do të vendosë, minutë fundit, ose në llogaritë fundit, mos më del më mirë të shkojmë zgjedhje parakohshme duke parë opozitën se si është, çfarë situate ka, çfarë mbështetje ka, apo do të ja garanton edhe legjislacioni për qenë. Sigurisht, apo do të lej afatin normal të zhvillimit zgjedhje, me që futemi këtë vit në një vit parazgjedhor, fushatët si thua, edhe po aq është legjitime që presim 2021 që zhvillohen zgjedhjet. Të dy janë vendime, njëra është kushtetuese që i mbetet çdo qeveri ta shfrytëzohet deri në fund, e dyta është kalkulim politik që kryeministri e merr në llogaritë fundit dhe thotë pse jo, le të shkojmë zgjedhje parakohshme. Një nga argumentat me të cilat opozita jashtëparlamentare ka tentuar të bindë për rikthimin e saj ka qenë faktori ndërkombëtar dhe kushtet e Bundestagut. Ju besoni se kjo bëhet vetëm për hir të Bundestagut gjerman apo do të ketë një reformë përmbajtësore, mirëfilli dhe një produkt që i duhet vendit në fund? Sigurisht unë dhe ti dhe kush na dëgjon që ka një sy vigjilent për politikën e di që faktori ndërkombëtar ka një rol tek ne dhe shpesh herë vendimarrja politike është e diktuar edhe nga ata. Po ka një ndrim kursi nga ana opozitës e cila ka këtë ndrim kursi edhe si pasojë presionit dhe indikimit faktorit ndërkombëtar. Edhe nëse kemi një ulje sot në lidhje me korrigjimin e problemeve që ka sistemi zgjedhor, i cili mund të ndodhte para një viti, mund të ndodhte edhe shumë kohë më përpara, sot ka ndodhur sepse ka një presion shtuar nga faktori ndërkombëtar. Kështu që gjej me vend idenë që opozita sot është shtrënguar të luajë këtë lojë e cila ndoshta mund ta luante më përpara, por ka menduar që për llogaritë saj të luajë një lojë tjetër. Megjithatë, loja në skenën politike shqiptare është rindezur, palët janë kthyer në tryez dhe me sa duket zhvillimet do të jenë intense dhe dinamike në ditët në vijim. Por njësoj nuk ka ndodhur në Kosovë. Na befasuan me mënyrën se si realizuan zgjedhjet, megjithatë prej javësh kanë ngecur për marrëveshjen e koalicionit qeverisës. Si keni parë palët andej? Dhe atje është shkallë pjekurie politike, tregon edhe stadin në cilin
është maturimi i leadershipit politik kosovar, i cili gjykon që ende s'është i gatshëm të negociojë, të ndaj pushtet për të bërë shtet. Me ç'duket më shumë prevalon ideja që të marrim shtet për të ndarë pushtet. Po të gjithë janë të prirur të kërkojnë për përgjegjësin, për fajtorët. Kë shihni fajtor në këtë rast? Sigurisht, partia që ka siguruar më shumë vota dhe ka përgjegjësi më të madhe. Po mos harrim se ka vetëm një ulse diferencë. Sigurisht, po nisur edhe nga niveli ulët i diferencës votave, duhet ta bëjë edhe më ndërgjegjshëm, më koshjente, që pushteti duhet ndarë me aleatët dhe mekanizmat dhe format nuk mungojnë, pasi qeverisja të lejë shumë hapësirë për të shpërblyer, për të ekuilibruar, për të ndarë, kështu që e gjykoj më shumë si një lloj defekti që ka leadershipi kosovar mbi mënyrën se si negociojnë apo mbi përgjegjësinë që kanë për të ndarë pushtetin edhe në këto numra shumë të reduktuar që kanë raport me njëri tjetrin. Tashmë janë afatet limituara kohore. Kush besoni se do të ishte alternativa më e mirë për Kosovën dhe nëse është kjo e cila është në fuqi, a është një koalicion kredibiliteti? Alternativa më e keqe do thoja unë do ishin zgjedhjet, rikthimi në zgjedhje. Alternativa më e mirë do ishte që të formohej kjo qeveri e cila ka vend mjaftueshëm për të ndarë ministri, drejtori e kështu me radhë. Ne në këtë kuptim mund të kemi një eksperiencë pak më të mirë se rasti i leadershipit kosovar mbi mënyrën si ndajmë pushtet. Sigurisht ndoshta tek ne prevalon shumë aspekti pragmatist, aspekti kalkulativ dhe shumë pak nuk po ndodh me Prishtinën zyrtare. Dhe shumë pak ai përgjegjësisë. Dhe unë nuk e uroj të jetë vetëm kjo vetëm ky treguesi nga nisën për të ndarë pushtet. Por gjykoj që ne ka eksperienca të mira se Kosova blend për t'ju referuar modeleve që kemi ne. Zoti Lami, unë ju falenderoj për analizën që sollet sot. Ishte kënaqësi dhe për mua. Ndërkohë ne të nderuar shikues, si rikthehemi informacioneve nga aktualiteti. SPAK nisi punën për kallëzimin e parë që u bë menjëherë pas ngritjes së strukturës për luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit tek zyrtarët e lartë. Prokuroria e posaçme nisi marrjen në pyetje me doktorin Artan Koni, i cili ka denoncuar abuzimet me koncesionin e sterilizimit. Sot prokuroria më thirri si një nga kallëzuesit e këtij koncesioni, më shumë për të marrë detaje se si janë bërë këto llogaritje si ekspert i fushës që jam, dhe i sqarova mënyrën ose disa detaje më të hollësishme si është bërë e gjithë kjo llogari. Një koncesion që është për të cilin paguajmë 17 milionë euro në vit, por ndërkohë që vetëm për një set kirurgjikal neve koston na del 2.4 euro, ne koncesionit i paguajmë 190 euro. Kjo është baza e këtyre dëshimeve që kemi ne për një koncesion korruptiv. Ndërsa kolegji i posaçëm i apelimit, shkalla e dytë e procesit të vettingut zhvillon sot seancën e parë ndaj Besnik Thanit, antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Thani u konfirmua në shkallën e parë, por vendimi u ankemua nga komisioneri publik. Përmes avokatit të tij, Eduard Halimi, Thani kërkoi përjashtimin nga peshqja gjykuese e antarëve Artan Hajdari dhe Luan Daci. Sipas Halimit, dy antarët nuk duhet ishin zgjedhur si antar të KPA-s, pasi nuk përmbushin kriteret ligjore. Avokati i Thanit i bëri me dije gjykatës edhe një kallëzim penal të bërë në SPAK ndaj gjyqtarit Daci për akuzën e falsifikimit të formularëve. Përpjekja e kryesuesve për vijimin e seancës u pengua nga një kërkesë tjetër e Thanit. Përmes avokatit ai kërkoi pezullimin e procesit të rivlerësimit deri në përfundim të mandatit të Thanit si antar i KLP-s. Seanca u ndërprer për të rifilluar në orën 14. Dy muaj më parë, zëri europian për mbrojtjen e kulturës Europa Nostra e renditi teatrin kombëtar mes 7 vendeve më të rrezikuara. Sot një tjetër hap zyrtar nga ky institucion vjen në mbrojtje të godinës që Bashkia e Tiranës kërkon ta shemb. Shqetësimin për këtë e shprehu edhe presidenti ekzekutiv i Europa Nostra, Herman Parzinger, në letra sensibilizuese, duke konsideruar planin si alarmant. Parzinger thotë se teatri kombëtar ka rëndësi të madhe kulturore dhe arkitekturore, jo vetëm në kryeqytetin e Shqipërisë dhe në vend, por edhe në Europë. Letrat janë dërguar në adresë të presidentit Meta, kryeministrit Rama, kryebashkiakut Veliaj,
Amfiteatri i Durrësit dhe kishat post-bizantine në Voskopoj dhe Vithkuq kanë qenë dy raste të tjera ku Europa Nostra ka ndërhyrë për Shqipërinë dhe ka gjetur bashkëpunim me autoritetet shqiptare. Në letrat në mbrojtje të Teatrit Kombëtar theksohet se këto plane për kulturën europiane do të ishin të mjaftueshme nëse do të ndodhnin, ndaj dhe kërkuan sensibilizimin e tyre. Çifti Laze, të cilët mbetën të plagosur gjatë tentativës së grabitjes në vilën e tyre në zonën e Alliasit, janë jashtë rrezikut për jetën. Hetuesit dyshojnë se agresorët mund të kenë njohje me familjen pasi njihnin mjaft mirë edhe vilën e tyre. Ditari dhe Afërdita Laze do dilnin nga banesa e tyre në Allias, kur dy persona u futën brenda dhe qelluan me çifte në drejtim të tyre. Ngjarja e ndodhur mbrëmjen e së dielës rreth orës 22, fatmirësisht nuk përfundoi me viktima, pasi bashkëshortët janë jashtë rrezikut për jetën në spitalin e traumës. Në vilën e tyre në momentin e të shtënave ishte edhe vajza, e cila tha për hetuesit se dy agresorët ishin të maskuar dhe njëri prej tyre mbante armën. Hetuesit thanë se ngjarja është një tentativë për grabitje, pasi dy autorët shkuan me njëherë në dhomën e çiftit Laze, ndërsa dyshohet se ata mund të njihen me familjen. Familja Laze jetonte në katin e dytë të vilës pasi i pari ishte biznes furbuke. Nga ana tjetër, policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë së vilës për të mësuar më shumë mbi autorët. Aeroporti i Kukësit, një investim i pashfrytzuar prej një dekade, shikohet si një mundësi e mirë për ekonominë e zonës, por janë vetë banorët pranë aeroportit që duket se do të jenë pengesa kryesore për zgjerimin e tij. Kjo pasi çmimi i shpronësimit të tokave është i papranueshëm për banorët, të cilët janë shprehur për A2 se nuk do të rriqen nga drejta e pronës së tyre për të pasur me çmimin e tregut. Aeroporti i Kukësit për një dekade që nga dita që është përuruar në vitin 2010 nuk është hapur asnjë orë të vetme për të realizuar qëllimin për të cilin është ngritur. I bërë si dhurat për popullin e Kukësit për mirëpritje ndaj vëllezërve kosovar gjatë luftës, ky aeroport u pa e udhës që të zgjerohej më tej, por me gjithë premtimet e kryeministrit, punimet kanë ngecur prej shumë kohësh dhe dita e hapjes së këtij aeroporti duket ende larg. Nga ana tjetër, kryetari i Bashkisë së Kukësit deklaron se bashkia i ka përmbushur të gjitha detyrimet e veta dhe i ka pajisur banorët me titullin e pronësisë, duke i hapur rrugën në këtë mënyrë shpronësimeve. Aktualisht kemi përfunduar rreth 700 pronësi të gatshme për t'i marrë banorët e Shtiqnit. Natyrisht që në pjesën ku ka zënë aeroporti janë shumë hektar që do merren përsëri shtesë jashtë asaj që është ekzistuese, do të thotë që u plotësuar të gjithë zona e Shtiqnit me bërjen e hipoteka, pra qytetarët mund të aplikojnë dhe të marrin pronësinë. Natyrisht që pastaj pas pronësisë do të fillojë shpronësimi i atyre tokave që do marr aeroporti. Por çmimi i shpronësimit të tokës duket se do të jetë thembra e akilit për këtë investim, pasi sipas banorëve është mjaft i ulët dhe i papranueshëm prej tyre. Një torp shumë i madh se 1-2.000 lek, 1 metër katror tokë, nuk ngjahet kërkon botë, me një vend shkatin nuk ka mundësi. 6 milion lekë ka pague ai arabi se ka bodhë ratën këtu në Kukës, privatisht, kurse shteti këtu me qytetarë zyrtare me 2.000 lekë. Me të rënë, kjo është një diçka shumë qesharake, shumë pa seriozitet, shumë pa sens. Çmimi i tregut në këtë zonë, këtu shkon nga 15 deri 25 milion dilimi, 25.000 lekë metra katrore. Që mos bëna pengesë për këtë investim të madh, jemi shumë dakord nëse qeveria, kompania, kush e ka detyrimin me na shponsor, në bazë dokumentacionit të ligjor që e disponim, jemi shumë dakord me çmimin e tregut të shpronësuar. Banorët janë shprehur se nëse shteti do t'u marrë me forcë tokat, ata do t'i trajtojnë gjykatave e deri në Strasburg për të kërkuar të drejtën e pronës së tyre. Mungesa e investimeve, vendeve të punës dhe perspektivës ka sjellë boshatisje të fshatrave që përbëjnë kurorën e qytetit turistik të Vlorës. Në rrugë të këtyre fshatrave shikon vetëm të moshuar, dyert të mbyllura dhe obore shkollash ku mungojnë zërat e fëmijëve.
Të gjithë të rinjt kanë emigruar në kërkim të një jete më të mirë. Rrugë të boshatisura, obore shkollash të mekura, dyert të mbyllura me dryer të ndryshkur dhe prajgje obore të zëna me mur, është panorama që të shfaqet në fshatrat e njësisë administrative qendër, fshatrat të cilat njihen edhe si kurora e qytetit të Vlorës. 11 fshatrat e njësisë administrative qendër në qytetin e Vlorës po braktisen nga dita në ditë. Të rinjt të shohin si shkak kryesor për emigrim, mungesën e perspektivës në Shqipëri, por edhe një mungesën e një ekonomie të qëndrueshme. Në disa prej tyre kanë mbetur vetëm mosha e tretë. Qa pun ka këtu? Qa pun? Ja, të gjithë pa punja. Po të rinjt ku janë? Të rinjt e fshatrat? Në Greki. Të gjithë? Qa në Itali, qa në Greki, qa në Gjermani, tu s'jam vetëm plej janë, edhe plej kanë vdekur. Kanë ikë gjithë të rinjt. Vazhdojnë të ikin? Po dhe ikin, shikon ka në një, kur s'ka punë si do shkjetë. Është mungesa e investimeve, mungesa e perspektive? Shteti s'ka bërë asgjë, çfarë? Jo nga narta, po jo fshatë ku do kenë qytet, jo këtu nga narta. Po s'pati punë si do shkjetë. Ne kishim atëre çdo ishin na 2 klasë parë, deri në klasë 4. Ishin na 2 klasë na 30 veta. Tani nuk ka më. Tani mos jetë, mos pyet çfarë. Po s'pati punë s'ka asgjë, si do shkjetë njeriu. Shkoni pjesën e Adi Ramën, se e ka të ndisi kështu. Drejtuese e njësisë administrative shpreh se të rinjt i takon vetëm kur vinë në gjendjen civile për të regjistruar ndonjë martesë ose kur u duhet ndonjë dokument. Pjesën e të rinjve radhë shohim vetëm në zyrat e gjendjes civile, të cilët bëjnë pjesën e atyre rriteve të cilët mund të kemi fejesa ose martesa, po nga komunikimi jon që ndodh me ta, pjesa më e madhe janë jashtë. Turizmi dhe futja e disa prej këtyre fshatrave në projektin e investimit të 100 fshatrave janë shpresa e vetme për të rikthyer rinin në këto zona. Interneti, televizioni si dhe pajisjet smart në duart e të rinjve i kanë larguar ndjeshëm ata nga leximi fizik i librit. Ky fenomen ka prekur edhe qytetin e Korçës. Qyteti i kulturës dhe serenatave Korça po përjeton një krizë të vërtetë sa i takon leximit të librave. Në mënyrë të veçantë, kjo dukuri shfaqet tek të rinjt dhe studentët, të cilët janë mjaft indiferentë ndaj të lexuarit fizik të librit. Këtë fakte pohojnë librashitësit e qytetit, por edhe drejtuesja e bibliotekës, të cilët konfirmojnë rënje të konsiderueshme jo vetëm të shitjes së librave, por edhe të kërkesave për libra në bibliotekë. Ne si librat në ditë normale janë pak, në me thënë nuk shitet shumë. Çfarë ka ndikuar në këtë ulje të numrit të blerësve, le të themi? Pse nuk i preferojnë më librat? Sepse ka hyrë shkenca, kompjuteri, televizori, celularët, nuk ka. Po të rinja, ka të rinj që vinë blejnë libra? Cila është ajo mosha që ble më shumë? Mosha mbi 50 e lartë, edhe nga 20 e poshtë, që i kërkojnë libra në për shkollat, libra artistik, për biseda letrare. Ne shohim një krizë të leximit për arsye të shumë faktorëve. Një krizë e cila është globale, sepse nga një anë kemi një rritje të informacionit dhe një qasje të shpejtë të informacionit, dhe nga ana tjetër për arsye objektive apo subjektive ne shohim që jo të gjithë e marrin këtë informacion. Unë shoh që mosha e mesme, mosha të 50-60 vjeçare e shohin leximin si një prioritet për të kulturuar dhe për të marrë informacione të ndryshme, për të formuar botën e tyre të brendshme shpirtërore, pra e shohin shumë të rëndësishëm leximin. Ndërkohë që tek të rinjt të sot, sidomos tek studentët, e shohin librin si një mundësi për të argëtuar. E njohur si një problematik globale për shkak të internetit dhe televizionit që ofrojnë informacionin e shpejt, një tjetër faktor që ka ndikuar në largimin e të rinjve me librin janë edhe çmimet e larta dhe taksat që rëndojnë mbi librin. Çmimet janë shumë të shtrenjta, taksa ka libri, papunësia është e madhe, këto janë. Përballë kësaj situate, sfida e bibliotekave të qyteteve, por edhe atyre universitare dhe institucioneve arsimore, është afrimi sa më shpejt i të rinjve tek të lexuarit fizik të librave. Edi Rama, kryeministër dhe ministër për Europën dhe punët e jashtme, nisi vizitën në Ukrainë. Në cilësinë e tij si kryetari i zyrës së OSBE-s, Rama do të zhvillojë bisedime me presidentin e Ukrainës,
kryeministrin, ministrin e jashtëm dhe kryetarin e parlamentit. Bisedimet do të përqendrohen në forcimin e bashkëpunimit midis OSBE-s dhe Ukrainës, në punën e misionit të posaçëm të monitorimit të OSBE-s aty dhe në përpjekjet për një zgjidhje paqësore. Në Kiev, Rama do takohet me stafin e misionit të OSBE-s, koordinatorin e projektit dhe përfaqësuesin e tij special në Ukrainë dhe me grupin e kontaktit tripalësh. Nesër, kryeministri Rama viziton Ukrainën lindore për të pasur një përvojë të dorës së parë mbi situatën në zonat e prekura nga konflikti dhe për punën e misionit. Kriza në Ukrainë është sfida më e ngutshme për sigurinë në stabilitetin e Europës sot. Kryeministri Rama ka pohuar se do ta vizitojë dhe Rusinë. Komunikimi për median Rama e pati me ministrin e jashtëm Pystakjo. Do ta ndjekim për pak minuta. Në këndvështrimin tim, kjo mbetet sfida më e ngutshme për sigurinë dhe stabilitetin sot në Europë. Do të bëjmë maksimumin për të siguruar respektimin e parimeve dhe angazhimeve të OSBE-s dhe sigurisht do të inkurajojmë fort zbatimin e plot të marrëveshjeve të Minskut, duke mbështetur përpjekjet e grupit tripalësh të kontaktit dhe të procesit të formatit të Normandisë. Ky konflikt vazhdon të prodhojë viktima civile dhe kjo është e papranueshme dhe është diçka që duhet të ndalë. Synimi ynë është pikë së pari të sigurojmë një armë pushim të plot dhe të qëndrueshëm. Virusi misterios që ka prekur Kinën prej disa ditëve po përhapet me shpejtësi në të gjithë vendin dhe jashti. Deri më tani numërohen 3 viktima dhe mbi 200 të prekur, ndërsa viti i ri kinez shton rrezikun për koronavirus të kthehet në epidemi. Rëndohet bilanci i viktimave në Kinë shkaktuar nga një virus i ri misterios. Një person dëroi jetë në Wuhan, qytet ku shfaq rasti i parë, duke çuar bilancin në 3 të vdekur në total. Janë shtuar edhe rastet e reja, ku vetëm në 2 ditët e fundit janë raportuar 139 persona të prekur nga koronavirusi. Sipas asaj që raportojnë mediat ndërkombëtare, virusi po përhapet me shpejtësi nga Wuhan në qytete të tjera të mëdha. Autoritetet e Kinës flasin për mbi 200 të prekur, shumë prej të cilëve janë në karantinë, ndërsa shtohet frika e përhapjes në mas edhe në shtetet e tjera me afrimin e vitit të ri kinez. Korea e Jugut raportoi rastin e parë pas Tajlandës me 2 pacient dhe Japonisë me 1 të prekur. Virusi që nisi në Wuhan është pjesë e të njëjtës familje të viruseve koronare si SARS, që është sindroma e rëndë akute e rrugëve respiratore. SARS vrau mbi 700 persona kur u përhap në botë 17 vite më parë. Mjekët dhe shkencëtarët po përpiqen të kuptojnë mënyrën e transmetimit të këtij virusi dhe metodën për parandalimin e tij. Akuzat për shkarkimin e presidentit amerikan përbëjnë një sulm ndaj demokracisë dhe përpjekje për ndërhyrje në zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Kështu pretendon ekipi ligjor i Donald Trump në reagimin e parë zyrtar ndaj akuzave të ngritura nga dhoma e përfaqësuesve. Në reagimin e parë zyrtar ndaj ngritjes së akuzave për shkarkimin e presidentit amerikan, ekipi ligjor i Donald Trump i cilësoi ato si një sulm të rrezikshëm ndaj demokracisë. Në dokumentin prej 6 faqesh thuhet se akuzat nuk pohojnë ndonjë krim apo shkelje dhe janë një përpjekje e pacip për ndërhyrje në zgjedhjet presidenciale të vitit 2020. Ekipi i drejtuar nga këshilltari i shtëpisë së bardhë Pat Cipollone dhe avokati personal i Trump Jay Sekulow tha se do të sfidonte impeachment si në baza procedurale, ashtu edhe kushtetuese, me pretendimin se presidenti nuk ka bërë asnjë shkelje dhe nuk është trajtuar në mënyrë të drejtë. Akuzat e ngritura nga dhoma e përfaqësuesve janë një sulm i rrezikshëm ndaj të drejtës së popullit amerikan për të zgjedhur presidentin e tyre. Janë një përpjekje e pacip dhe e paligjshme për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve të vitit 2016 dhe për të ndërhyrë në ato të 2020-s. Avokatët thonë se Trump mohon kategorikisht dhe pa asnjë mëdyshje të gjitha pretendimet. Reagimi erdhi një ditë pasi presidenti amerikan kompletoi ekipin ligjor, ku përfshihen edhe prokuror të posaçëm që kanë mbrojtur Bill Clinton gjatë procedurave të shkarkimit. Gjyqi i tretë për shkarkimin e një presidenti në historinë amerikane pritet të fillojë në 21 janar. Senati është ai që vendos nëse Trump do të shpallet fajtor ose jo, por republikanët gëzojnë shumicën dhe ka pak gjas që presidenti të shkarkohet. Harry thyen heshtjen për herë të parë pas heqjes së titujve mbretëror. Ai tha se bashkë me Meghan ruaj një respekt të veçantë për familjen, por nuk kishin rrugë tjetër përveç distancimit. Ndjekim raportimin e gazetarit të CNN, John Loring.
Largimi I princit Harry nga pallati Buckingham është I pakthyeshëm. Mbretëria e Bashkuar është shtëpia ime, por unë dhe Meghan s'kishim rrugë tjetër. Harry dhe bashkëshortja e tij Meghan po heqin dorë nga titujt e tyre mbretëror dhe nuk do të përfaqësojnë monarkën britanike si pjesëtar të familjes mbretërore. Vendimi që unë dhe bashkëshortja ime morëm nuk ishte I lehtë. Erdhi pas muajsh diskutimesh dhe pas shumë vitesh me sfida. Më herët këtë muaj çifti njoftoi se dëshirojnë të distancohen nga rolet e tyre si zyrtar të lartë të familjes, duke ndarë kohën mes Britanisë dhe Amerikës Veriore. Shpresonim të vazhdonim të shërbenim mbretëreshës, Commonwealthit dhe shoqatave ushtarake, por pa fonde publike. Për fat të keq kjo nuk ishte e mundur. Pavarësisht ndarjes, mbretëresha Elizabeth tha se Harry, Meghan dhe djali I tyre Archie do të jenë gjithmonë anëtar të dashur të familjes. Gjithmonë do të kem respekt të madh për gjyshen dhe I jam shumë mirënjohës asaj dhe pjesës tjetër të familjes time për mbështetjen që kanë treguar për ne në muajt e fundit. Ne kemi mbërritur në hapësirën e rezervuar për sportin. 21 fitore në 22 javë kampionat. Liverpool është I pandalshëm në Angli dhe këtë herë viktime të kuqve ishte Manchester United, pikërisht skuadra që I ka shkaktuar barazimin e vetëm këtë sezon. Super sfida e javës në Premier League u mbyll me fitoren e merituar 2-0 të kampionëve të Europës. Liverpool shijoi suksesin e një goli nga giganti mbrëmjes Van Dijk, I cili realizoi pas 14 minutash lojë dhe nga Salah, që vulosi triumfin në sekondat e fundit të ndeshjes. Liverpool është duke shkuar I sigurt drejt titullit kampion në Premier League, teksa ndjeksi më I afërt është Manchester City, me një diferencë prej 16 pikësh. Në ndeshjen e parë në krye të Barcelonës, Dora Kikesetje në ndje, skuadra realizoi 1005 pasime, nga të cilat 91% ishin të sakta. Katalanasit e mbajtën topin afro 83% të kohës, edhe pse shënuan vetëm një herë në portën e Granadas. Aksioni që solli golin e Lionel Messit ishte një spektakël më vete, me Barcelonën që u bashkua Realit të Madridit në krye të kampionatit. Ndërsa Ronaldo shkëlqeu në një tjetër ndeshje me Juventusin, portugezi u thoqi bardhëzint në fitoren e vështirë 2-1 të bardhëzive ndaj Parmas. 34 vjeçari theu murin e Parmës në fundin e pjesës së parë, ndërsa I dhuroi sërish avantazh në pjesën e dytë për të dërguar zonjën e vjetër në +4 pikë nga Inter. Zikaltrit bën një tjetër hap fals, këtë herë në fushën e Leçes, ku nuk arritën dot më shumë se një barazim 1-1. Fitore në frymën e fundit për Milan që mundi 3-2 Udinese në San Siro. Rebic shënoi në minutën e 93 golin e fitores për kuqezint që festojnë fitoren e dytë me radhë në kampionat. Ne kemi mbërritur në fund të ditarit, por fillimisht shohim zhvillimet kryesore. Sesioni I ri parlamentar nis pas ditën e sotme, ndërsa para seancës u mblodh konferenca e kryetarëve dhe grupet parlamentare, po sot u shpall dhe kalendari I ceremonive për 100 vjetorin e Parlamentit Shqiptar. Hashim Thaçi shpall dekretimin e Albin Kurtit për kryeministër, lideri I vetëvendosjes ka 2 javë afat për formimin e qeverisë. Kurti refuzoi të shkonte në zyrë presidentit, ndërsa kreu të LDK-s I bëri thirrje për marrëveshje pa ultimatume. Kryeministri Edi Rama nisi vizitën në Ukrainë. Kriza në Ukrainë është sfida më e ngutshme për sigurinë dhe stabilitetin e Europës. Rama paralajmëron vizitën që kur mori kryesimin e OSBE-s. Presidenti Europa Nostra I shkruan kryeministrit Rama, kryebashkiakut Veliaj dhe presidentit Meta për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Organizata e renditi atë ndër 7 vendet më të rrezikuara të trashëgimisë kulturore. Liverpool është I pandalshëm në marshin drejt titullit të parë në 3 dekada, pasi mposhti edhe Manchester United. Skuadra e Klopp e ka hipotekuar kampionatin e Angli, pasi ka 16 pikë distancë nga ndjekësit e Manchester Cityt. Dhe kjo ishte gjithçka e përgatitur nga redaksia A2 CNN për ditarin e drekës. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Bashkë ndajemi këtu për sot. Ju vazhdoni që ndroni me informacionet tona.
Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.